Bje më i copë djathi. Po mos ja ha moj. Jo, jo, ta haj. Shketi. Po kjo ta haj, unë mos ta haj. Po merr dhe ti, ha. Sa peshe, Unë e a peshe marrë. automatikisht dallimin e bën ti mes. Ti s'u të djathë. Po tuta me ta lyp. Ju bëft mirë. Thank you. Edhe ti vetë e di. Mishi kishte dalë perfekt. Po dhe ti. Nga gatu shumë mirë. Ma shti tërpina dhe Një më. minutë qetësi. Dhe kanë grykën e zënë. Pa më do çfarë diferencë, nga që pa gulu, ta bëj. Ku ku po i që shtë fjoma. A pat mu flot? A pat mu? Ti tani, po dorë? Që dash që erdhe? Sida kapiteni tash sot e di. Mos ti ba di hova. Edhe unë aty po mendoja, shmetës. S'kemi bërë asgjë. Ku janë batanijat mëre? Që po është e bicikleta një, apo jo, ajo. Cilën, cilën kafe e pin, prof? Ti që aty shit? Macchiato, me Në kafe. pelushin shpejt. Ma, tjetër. Po marrë batanije. Jo, jo, marr xhaketat e vraj. Ai të shkun dhoma? Po merr një batanije. O, pa, na, Të më shindur, Toni. Të më shindur. Banor, të gjithë në oborr. Sa nervoz. Po s'ka faj, bre. Që po fol. Po normal që nervoz gjithë herë e Gjithë ta. në barë, vlla. Gjuna. Mirë, na zuri. Mirë, s'ka në stoni ti shumë. Me bukën e përfunduar se Unë kam nevojë të shka, çka kam nevojë? Valla me pas një shaka këtu që 6 javë se ku pa. Tu valla, po unë kam nevojë për diçka. Kam nevojë për punën tënde. Shumë besa. Kreti kemi nevoja tona këtu, prandaj kuptojmë, me debatu, dhe debatojmë si njerëz, mos mos nxehni. Po pra. Mos nxehni, Jo, nxet, sa dush, po mos mos kalo limit. mos eskalo. Ose kur e shoh që tjetri është keq, aty Normal. jo, ma shemi dallohet me që që është gjynah nuk ka kuptim. Benita, të kujtohet kjo? Sa e bukur kjo bluza. si qa futi mes nesh. A kjem, a kjem dhoma? Po. Munor ku thiri, klot, klot. Pikja ta vesh. Eliuna ta lypi ujin kërka, klot, klot, kërka. Fjala kur A thash merr ma dhe mu merresh me te. ikli se e kom këto. Ata vesh i ki. Kom fol, me tregu që unë e kam shpirt, unë jam shpirta e njeriu. E zbuta, e llogarita kishte nuk është, ka, sikur s'ka ndodh, shkoj parët ke qaty. Edhe unë i kam shku disa herë. Ke të qaty edhe e di cigaren, unë në momentin të merr. Çak ma kun botë to se kishe snin, ani me a, ti po me poshtërsu, të kallzoj unë ty në vend ku e ki venin. Me ka kemi, re? Duket se ajo do si e si me u kap për me kriju situata. e kupton? Me në punë pe pres. Duket se vetëm atë gjë është për Unë pe pres mu me marrë këtu. Unë këtu pe pres me marrë me ma bo surprizë pe jonja jeme. Ajo që natën e bën ditë, s'mena unë e me kësi. Oh, po po. Po sot si shpë keq. Po, Ditën jo. More, nduku, hajde se për pres. Normal se unë jam duke bërë pauzë. Jam Po sot e hanë. Fal. Fal presidenti im Alba është është një O, mos ja rrit bre menën se këto se po lënë atë. Baba unë e di. Po s'di këtë ta rrit menën ti tu ku të kujtu se te po no. Alba unë e di që nuk e di pse ki bërë Big Brother. Po Big Brother ekziston për debate. Po, edhe? Prej prej debate, prej entertainment, prej hajgare, prej tremo, prej shajtme, prej dashtme, këtë qëto. Këto, Shajtme? po shajtme pozitiv. Po. A si cili be ka drejt me thonë mendimin e vet? Kush ka mundësi me mësu anglisht me fol? Çdo ditë ka gjysore. Se din njeri kur për çka na duhet. Unë për vetë e Ti di. kush s'ka qef me mësu? Vetëm Alba. A di pse? Pasha Zotin braf, nëse s'më mësoj. Nuk mësohet me dhunë. Albës pranoj. Për jashtë. Ore Klodi, po ti të ngri flokët kemi një faj gërshën. Leju vet me jep kallet kundër mos fol raport tanë që e ke. Po. Pasha Zotin. E do të më Kosovanin. No, normale. Do enda kem lujt për me pa kush jeni ju në vërtet, edhe çka a, a e thuni çfarë Edhe prapë se prapë kemi arrit diçka. Prapë se prapë kemi arrit diçka. Ju a kam shtu rrugën, ju a kam përqa, hec tash. Ama Po, një përqindje edhe ty. Sa përqind dalë? Hmm? Sa përqind? jo s'dua si lloj përqindje, dua vetëm. Kjo s'do. Të kënaqem. No, kjo e ka, kjo po do me thonë që e ka Ju a kam shtu rrugën se janë përqarë. Kush? Nuk kam përqarë. A sa mendon ti? Jo, atë e di unë se kontrollo do me Po thonë prap kur nuk janë vjen siç kanë qenë. Kujdes se vjen kur fol diçka që s'duhet, që ju thot juve shpesh. Jo, jo, vetëm një gjë po them. Gëm këto. Gëm këto. Ah, nuk e di, mendova që tha mos e na të fol ndaj sen. As më u lujt hiç. Okej, thanks. Thanks, thanks, thanks. Troç. Mendova që tha që mos mendova që na të fol diçka. Okej, mos tanin, okej. Më kërcënoi ky. Kush? I tha i ka 20 veta të familjes antar jashtë. Me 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 krye ti. Kush, për shka? Ja, inshallah me çato me çato sa ne jemi mushmen, se e kena kalu një herë të Shumë mirë çajo. thatë. Cili kërcënum, për shka? Veta na kena familje antar, shumë shumë antar. Jo, ma shma, shko, shtu, shtu, sa. Jo, nuk e bën ti e tha ky. Jo, nuk. Kur gjas ta ti. Kurse tham ata. Ti e mirë. S'thotë ajo. Na lojna, nesër dalmi na shumë. Ose sh- ose bili pak Jo, në se ai respekt. tha ka dalë se i ka 20 antar të familjes jashtë. Ja, bash, ajo Tash, keq tash, a? Jo, mos ta rindi. Në S'ki rregull. nevojë me thonë atë fjalë. Kam kallzu herë për punën e kërcënimeve qysh funksionon, ti vazhdo. S'ki bërë nevojë me thonë. Shër qa qet gojë aty. Pa i ka të 20 antar. S'kam thajë që e gojën e fësh që kete. Nuk për nevojë këtë pasaj. Jo, jo. Ama ti thua që ka 20 antar kujdes si sillesh me banalitet se lëndohen antarët është tjetër. Tha, Ama në rast ai Ai sulet tha- edhe ti thua kujdes se ka 20 antar që të presin për jashtë është kërcënim. Bravo. Ata shpresin? kë tha, Fal, ata shpresin. Çfarë po i bëje ti? Banalitet Ludës apo sulm? rreth, jo, rreth situatës djeshme, ishin unë vetëm t'ja Në shpjegu rast se Ludës. Klodi ka qenë duke i bë sulm dhe ti ke Jo. thënë ka 20 antar për jashtë është Që kërcënim. lëndohen, që lëndohen. Që lëndohen? o? Ah, po, kur e tha që lëndohen? Pasi ja thash. Kur e tha që lëndohen? O, ti veç favor jo bënoj Alba, mu shumë Kur e. kur e tha A që ka qenë lëndohen? duke sulmu ti Klo, ë, Ludon dhe Unë isha Ludo të ty? bisedu me Ludon. Jo, ka bo Ama debati ashpër. Ty ja shpjegu. Jo, vetë dje ka bo mua dhe Ludës. Qa keni qenë duke bisedu? Unë Al, për dje, kush me? kur kam thonë boll boll një mo, ka qenë për pjesën që ke shfaq shtet, pjesën e Losë Benitez, Ah, ta lëm boll, aty. Ta mbyllni gojën. Po. Jo, jo, veç mos me përfol se aty. Po ta them ajo prek shumë. Boll mo, dhe ky për atë fjalë ka thënë kuj- a, ka 20 antar Po, ai jashtë. po. Kërcënim është. Jo, Normal që është kërcënim. Po normal që është kërcënim. Sa budall. Po po, jo vlla, po hajt. Hajde në kërcënim kur dalim jashtë në qia që trem ti. Po mas ja tha Alba që mund me lëndu këtë ceki që lëndohen, Jo, por ti po realisht po kërcënon. duket tendenca Thuj këtë që edhe kishe. jashtë, thuj edhe këto. Po vazhdon me i thonë gjithkund.